Kryeministri Idir Amanate Pelena, aty ku po zhvillon mbledhjen e Partisë Socialiste, ka komentuar dhe lëvizjet që ka ndodhur së fundi në postat qeveritare. Rama u shpreh që këto lëvizje nuk kanë lidhje me aludimet që qarkullojnë, por kanë qëllim ngritjen e nivelit të punës. Unë nuk e di kush nuk mbetet këtu pa u bërë pis, por ju them që ndërkohë që raportin ton me drejtsinë kam bërë të qartë, lëvizja e sekretarit të PS-s nuk ka të bëjë aspak me çfarë flitet për Damianin. Ai e ka bërë punën e tij shumë mirë, shpreh Rama. Këto dështun janë mbajtur zgjedhjet në Partinë Demokratike se kush do të jetë emri i ri që do të zërë karrigen e kryetarit. Gara është e ndarë midis dy emrave, Gjeri Gjani dhe Lulzim Bashës, i cili synon të riulet si kreu i Selis Blu. Procesi votimit ka nisur në orën 8 dhe pritet të mbyllet në orën 19 të mbrëmjes. Ndërkaq kujtojmë se sekretari i përgjithshëm i PD-s Gazmend Bardhi mblodhi Këshillin Kombëtar dy net më parë, ku vendosi anulimin e zgjedhjeve të 29 korrikut, por ishte grupimi tjetër i Bashës që doli në kundërshtim me këtë vendim. Gjykata e posaçme ka caktuar masë në arrest me burg për 6 arrestuarit gjatë operacionit Metamorfoza dhe 2 tjerë të kapur në kushtet dhe flagrancës pranë mbajtje paleje. Nën masa të rrepta sigurie, biznesmeni Shkodran Plum Gjoka, shoqëruesi i tjetë Mon Prega, i shefi i krimeve Artita Sambega, i shefi operacionale Sultion Bistri dhe kryeu prokurorisë së Kukës Xhevair Lita si dhe Asmir Bilali u shoqëruan këtë dështun në gjykatë për të njohur me akuzat për 12 vepra penale të ngritura nga prokuroria e posaçme ndaj tyre. Kreu i misionit të OSBE-s në Kosovë, Mikael Devenport, ka reaguar pas vendimit të sotëm të qeverisë Kosovës për pezullimin e licencës së biznese për televizionin Klan Kosova. Devenport ka thënë se i vendimi i tillë thellon shqetësimin e OSBE-s. Ai ka shprehur besimin e tij se KMP në diskutimet e tij do të respektojë përgjegjësinë për të mbrojtur lirinë dhe pluralizmin e medias në Kosovë. Për përpjekjen e qeverisë Kosovës për të mbyllur përfundimisht televizionin Klan Kosova, tashmë kanë filluar të shkruajnë edhe media ndërkombëtare. Reuters ka shkruar për lëvizjet e pushtetit për mbylljen e televizionit Klan Kosova. Gjithashtu Komedion përmend reagimet alarmuese të gazetarëve në Kosovë pas një vendimi të tillë të qeverisë Kosovës për pezullimin e licencës së kësaj media. Reagim thuhet se një vendim i tillë është jo proporcional e që do të ketë pasoja në pluralizmin mediatik në vend. Ambasadori i Francës Olivier Guerot në një intervistë për gazetën Express ka zbuluar se takimi ndërmjet kryeministrit Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić pritet të ndodhë në fillim të muajit shtator apo siç ka thënë ai, vitit të ri shkollor. Në këtë fazë një takim i ri niveli të lartë ndërmjet BE-s, Kosovës dhe Serbisë duhet të organizohet në fillim të vitit shkollor, por i takon lehtësuesit evropian Zotit Lajçak të vlerësojë ritmin e durr të bisedimeve. Ne kemi besim të plotë, ai ka thënë Guerot.